rikthehem prapë ajo që thashë që në fillim dhe që pyetët dhe juve, ku në çfarë pikë është kjo luftë? Është ditur që nga fillimi që ky konflikt nuk ka zgjidhje përmes luftës, por përmes një zgjidhje politike që realizon të drejtën e popullit palestinez për vetvendosje në kufin të vitit 1967. Janë planet e paqes, por mungon vullneti kryesisht nga qeveria izraelite dhe nga vetë Netanjahu, që është mburrur në fakt politikisht se ka sabotuar procesin e paqes dhe prospektin e palestinezëve për një shtet të tyrin. Sa më përket mua, asnjë shtet në botë nuk do ta mbështesë këtë luftë, që në fakt është një masakër e radhës ndaj palestinezëve dhe një luftë mes dy forcave pothuajse të ngjashme. Nuk ka asnjë lloj simetrie në këtë luftë. Duhet një rritje të presionit, duhet një ndërprerje të transferimit të armëve dhe zgjidhje të vijë në tërëzën e bisedimeve, një plan të qartë me afate me procedurat të qarta përmes një konferencë ndërkombëtare që përfshin të gjitha palët e interesuara. E kuptoj. Fakti që Netanjahu thotë se ka të rishur një pjesë të ushtrisë nga Gaza ditët e fundit, e shihni si një vendim taktik të Izraelit apo një sinjal se negociatat në Katar edhe po ecin mirë dhe pavarësisht deklaratave në distancë, një marrëveshje armë pushimi edhe mund të ketë? Tensioni në rajon është rritur me Hezbollahun në Liban, sulmet në Siri, përfshirë së fundi dhe ambasadës iraniane dhe vrasin e ushtarakve të lartë iranian. Netanjahu ka tërhequr shumicën e ushtrisë nga Gaza dhe po e përdor në bregën perëndimor, po ashtu është edhe nevoja që ato të jenë të përgatitur nëse do ketë një eskalim të situatës apo një konflikt rajonal. Kështu që, po për mua taktika Netanjahut është që të zgjerë konfliktin dhe të tërheqë aktorë të tjerë në këtë konflikt. Sepse në momentin që ka një marrëveshje, ajo përfundon besoj edhe fundin politik të Netanjahut. Dhe për momentin, kjo qeveri që ajo udhëheqë nuk ka asnjë lloj interesi për ta ndaluar në fakt konfliktin.